Demokratët e Kavajës kanë paralajmëruar se do të protestojnë për prishjen e obeliskut simbol të demokracisë. Kreu i Partisë Demokratike për këtë qytet, Engjëll Cara, ka pohuar se do të mbështesë qytetarët në protestën që do të zhvillohet në orën 17 në qendër të qytetit. Cara e ka quajtur si një akt vandal prishjen e obeliskut dhe ka thënë se kryeministri ka vrarë për herë të dytë demokracinë në Kavaj. Në të njëjtën kohë ai ka siguruar qytetarët se simboli i demokracisë do të rivendoset. Ndërsa kryebashkiaku i Kavajës Elvis Roshi ka thënë se protesta qytetare nuk ka lidhje me obeliskun dhe ka bërthirje që çështja të mos politizohet. Ndërkohë ai ka thënë se bashkia dhe kryetari i saj nuk e harron gjakun e dëshmorëve të derdhur për demokraci dhe ka premtuar një monument të ri prej bronzi. Sipas Roshit, monumenti vjetër i obeliskut ishte kthyer në një kërcënim për fëmijët. Roshi tha se sipas projektit të ri për qendrën e qytetit, gërmadhat e lëna nga shkatrimi i monumentit do të zvendësohen nga një shatërvan.